Banorët e Shkodrës kanë dalë hapur kundër variantit të ndarjes territoriale duke bërë thirrje për ndryshim të saj me anë të protestave. Protestuesit në Shkodër kanë bllokuar për disa minuta aksi nacional Shkodër-Tiranë pranë harkut të Bërticës. Pjesë e këtyre protestave ishin sot dhe përfaqësues të Partisë Demokratike dhe drejtues të njësive të djathta në këtë qark. Duhet ju kujtoj vetëm një diçka. Vetëm Tiranë me 32 deputet janë parashikuar 4 njësi vendore. Në një kohë që në Berat me 8 deputet janë parashikuar 7 njësi vendore. Ose është lënë Shkodra me 2 njësi vendore me 244.000 banor, në një kohë që është lënë Kelcyra vetëm që është sa një fshat i vogël i Shkodrës. Protestuesit kundërshtojnë ndarjen e Shkodrës në dy njësi dhe kërkojnë që disa komuna të nën Shkodrës, Velipoja dhe Bërdica të mos bashkohen me Bashkinë e Shkodrës. Për këtë gjë populli Dukagjinit ka kërku që Dukagjinit të jetë njësi administrative në vedi dhe ju kemi drejtuar me peticion e gjithë organeve vendimtare të qeverisë dhe të shtetit. Banorët e këtyre zonave kërkojnë që secila nga këto zona të qëndrojë njësi më vete për shkak të traditave të ndryshme.